Na çau kokën. E kupton? Për këtë unë s'rri me njerëz, amo. As jashtë. Fare, për që të flasin? Ta të gjithsesi do flasin keq për ty. Që shqia? Të bësh mirë, të bësh keq. Fare, ti jenë tënde, unë kam gjërat e mia, rri vetë. Me në shoqëri në një herë kështu, se vetë dhe vetëm nuk kalohet. Però io sto da solo. Këtu direkt të bësh shoqëri. No, come fai shoqëri? Non è facile të bësh shoqëri. Shoqëri do kohë, o ke kimika, direkt që e kupton që ky person e con te, është me ty. Se no, është sikur unë të bëj shoqëri me gocat. No. Unë flas me të gjithë, por nuk jam shoqe. E kupton? No. Shoqe është shoqe. Shoqet jetojnë jashtë, shokët jetojnë jashtë. E kupton? O të ndizet, o s'të ndizet me njerëzit. Ja. Që e kupton, është real. Se no, no. Nuk bëhesh dot këtu, brenda. Mund të rrish, mund të rri me Albën tërë ditën. Po unë s'e ndjej shoqe. Mund të rri me atë tjetër tërë ditën, po unë nuk e ndjej shoqe. E kupton, të konfidoj gjërat e mia. No, non esiste. A parte che s'jam tipo. As për nërë që shtë. Jo. Këtu është ngrohtë. Perché jashtë bën ftohtë. Të ne silli robat. Më ngel pa roba. Dje vesha një fustan që është ta visha në prime. Tash, a ki për prime? E di. A ki për prime? Kam. Po s'ki shumë. Kam, po për dita më Po t'ja jam s'pate çike në limituar. sen tjetër me vesh për prime, pa e shfrytëzu që ata? Të kuqin? Po. Me vesh dje thuti? A mos u ka e S'kisha, s'kisha të kuqe Jo, shpirt, tjetër. Kuqe. Hajde, S'kisha të kuqe tjetër. po bisedojmë, Amo, dole me për cigare? se meritojmë, se A bën qëre. ftohtë? Shumë, Ke pale, po ti pse s'vesh xhaketën amo? Po për këtë e për shumë. Për to na undrove lart, ti harrove prap. qa bani ti? Tu ke peshqirat larë, ë? Po. A ma një që aty që të unë është. A peshet se shqiptari s'she. Një. Ja, jep na një koment, na një kompliment, qëre venin. Ja, bravo, në koftë. Hej, sa ti ma. Po ato valixhet janë të Lindës? E, s'di valla, e lash atje, njëna është asaj Elit, po më duket. E, do, po ti çfarë mendimi ki? Fare. Zero. Kur gjë valla e bëtë, hiq. Për situatën e djeshit. Prej parti deri të diskutimet. Tendencioze me ranë sy? A borë. Edi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Perché? Mirë e ka mëne. Bazën. Mikrofonin e ka mirë ai. Po, kënë ka të në funksioni që mirë. Mirë si jam asnjë. Ja borë mua vetë koti. Ja këcej, ja qysh këcej, ja qysh me këndë këcej. Po le e borë që e ato më vetë. Ta, këto oficialisht sans kanë. Ku gjëq? Ku gjëq Ti sans po kanë? themi edhe. Na që tash kem të diskutu absolut. Që po gatuajni do? Mirë është diçka, nuk e di. Mish? Po beshamelën mua kur do ma sjellni? A ti Klodi do t'ja marrë cigaren. Ata morën cigaren, a? Klodi thot ma dha, edhe po tha ma dha, ma ka dhënë. Jo, s'besoj që bën ai gare me Jo, qëtë jo, pjesë. as unë s'e besoj, Seriozisht. jo. Se Klodi se e pin edhe vetë, qasi e. kupton? Ja, ata pra ato. Po, e din edhe vetë. Mos ta, e, ta, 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 është më thonë. Jo, ja jep, po Jo, s'ja ma ka jep ta marrë pi, po nuk ma ka marrë ai. Më jam shefa Però- kështu. A, aty ta, alo si ke gjeta? Jo, dhe, ja ka marrë dikush. S'ka gjë ma Se jep Klodi. Se Si ma Klodi, pak. jo, Klodi tha, unë e di tha qa është vetë me se ka bo kur, no. Jo, di unë që Klodi. Jo, më çfarë. Però, vabbè, non fa niente. Pi ma Që ta pak, që qa bojnë të që si bëj? loja, Po heq, as nuk Nive e, krejt jashtë i kisha qitë. as nuk e diskuton këtë pjesë heq, merja Klodit sa të mundesh edhe heq. Veç mi kallzu që sen s'ki bo. Hajt. Allah i sanat ka po ma atë mund qaj se kam shef. Që, rëpë të shpis. Po që ata dhe po Edhe ta thënë? kanë thënë, ne, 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 ne i femën ta kam shef. Ta kanë thënë kështu. Në femër që do me ma vjedh, me me pije zemra, jo me më bë dëm mua, ta them unë. Dëm, Se ko tëra bosh dëm, Po femër e do që pa jo është, është e jotja shihet, nuk mundet me... Jo, jo, edhe e fshe, hiqet ajo na, jo, është e shkariku me njëra, është e shkariku me tjetra. Po i zemër me ato nuk bën dëm ty. Po thjesht ma... Mua nuk më intereson, mos unë ma heq, pi më pak cigare, ma heq, ai kësim pi cigare, porosis cigare. Po të ndrysh është Çakmakun Po ndryshe dhe gjej. je ti që si merr afër zemrës, ndryshe ti kush tjetër. Tjetër. No, po, do. fare. Veç mos të më kene so, mos të më heqin Testim bre, këpucë, se s'kam testim, me sa çfarë po shkon, tek po shkon. Po tash, ajo po pret tash kjo më qartë me për një ai tash. No. Ai ka vrej që shina të llomitën në dojnë, çdo mënyrë. Kjo nuk ka mirë rëp të shtëpisë. Kush? Kështu me shëndet që Sonte shina do të me... lodh. Sonte do Jo, të me unë jam flajt. mirë sot. Sonte do të me flajt edhe herët, kismet nesër është Vjen prime. vetëm vonë. Nesër është Nesër është prime. prime. Po. Ai mi kanë sjellë çato tesha burr, veç xhaketën nalt, e poshtë këtu far pantolla që shkojnë me nalt. E ma kanë dhënë mesazhin me, me vesh me maicë të bardhë me, me, e, e me patika të bardha. Ko vesh në burr tesha seriozisht. Ça, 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 ça? Hajtë edhe një herë? E kam xhaketën. Sa Sa Okej, ngjyre? po, sa kun krem. okej. Okej. Edhe poshtë atë krem. Maicë të bardhë me patika të bardha. T-shirt. Casual. T-shirt. Ja, po do- nice del. Po jo bre burr, po s'shkon ashtu. Besan, po Po si do bre. ta veshësh ti? Ki nevoj. Unë thjesht Kamiqa. Komplet, komplet. Komplet. Po, Po, kamiqa. ja, jedi një prime, sa nuk ose cool del edhe ashtu, besan. O, zemra. Unë e praktikoj jashtë. Ti si ke parë si.